Rikthehem këtu në studio, në pjesën e fundit të emisionit, nga fillimi i hashtag Gjesit sot, paralajmërova që të takemi në lidhje direkte me Olta Dakun, aktoren e minjor nga Shqipëria, e cila së fundi po e shohim në serialin Nina, e që kështu ka marrë me njerë zemrat me personazhin e saj atje. Si çdo personazh tjetër që ka pasur. Për herë të parë në të shtatën në Gjesi e kemi Olta Dakun në lidhje direkte me Skype nga Tirana. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Shpendi. Mirëmëngjes, po si e qu, të regon pak. Keq, Shpendi. Pse keq? Ma, Shpendi, do më thënë, koka më kështë shkuar në vënd këmbe, këmbët në vënd kokës. Ky është realiteti. Merja të ngrija celularin, nuk disha të them, do më thënë, nuk kam fjalë. Dhe tani jam shumë abitur që pa arrit flasë. Shumë abitur që goja ime punonë. A ndodhë që do me nxez, olt, kështu me njës ditën? U larkë qoftë ndodhë që do me nxez. Njërë në vit, dyërë në vit. Njërë që s'kishtë s'punon të interneti, edhe pësot, kaqë. Olt, a gjithë morë kështu me batutat e para, ende pa e njësër bisedën mirë, të regon pak që shiki me nxez dhe të ki kaqë probleme u zgjuheret me nxez? Merë, Shpendit, merë, sepse flej shumë bon darkë edhe... Nga që unë mendoj shumë, Shpendi, dhe darkave e kam lëmë për mendim. Mendoj, edhe kajsh, edhe zjojë në më gjezë vonë. Po pësëri kajsh shumë vonë, të regon pak qka janë punët që i bënë deri në orët parat me gjezit, cilat janë nga angazhimet me cilat mërësh. Tani unë të atash, po ti nuk e ti pëse, ti nuk më digjon mua, sa e që bisedoj me ty. Ti nuk do t'ja dish fare, unë mendoj. Dhe kam zjedhur kone mendimit e të menduarit e kam zjedhë në darkë. Bëjë ca gjyra tira, Shpendi, do të ti rëndis? Po, vëlla, rënditmi tri të para, se shto deshpa me i dit. Nga që ti kam thëmë privatisht, edhe prandaj... E si është përna mësat njëri u pik në dobet, ose aty. Tregova Olt që këjtë vëmendjen, këjtë tani dhe këjtë angazhimi është tek Nina, një seriali që li mori vëmendjen shumë të madhe dhe për e shikojmë që dhitë me tregu drejt, u dashurua me njëherë në personajin e Ninës. Tregon pak si për e përjeton këtë mënyrën e feedbacku që për e men nga njerëzit që për e shojnë serialin. Êshtë kënesi shumë e madhe, Shpendi. E dija që po bënim një punë të mirë, por sigurisht është gjithmonë surprizë kë feedback ka që madhë. Jam shumë e lumëtur, është një periudhë shumë e bukur edhe më vinë gjdo ditë mesazhe pa fund për Ninën. Jam e lumëtur që njerëzit e pëlqejnë, është një punë e bërë me shumë dashuri edhe jam shumë mirë, Shpendi. Qfar ka të përbashkët? A ka diçka të përbashkët Olta me Ninën? Të rëkom pak. Përveç fakti që rëzojemi e kemi të përbashkët, fakti që moshën e ka thënë Nina aty, e ka thënë Nina moshën në film? Jo. Bravo, asun se the moshën, shumë bukur. Edhe, kishë, në përgjësi, do me thënë, unë dhe Nina vazhdojmë... E këtë vështirë bashkjetesën njëjtë si Nina? Po. E këtë vështirë, jetonë? Vështirë e kam. Po të vështirë e kam, Shpendi, se ne për një lidhe direkte së morën vesh, jo pastaj për një... Për një lidhe direkte... Jo po këshu, jo po... Aha. Alo? Më të gjonë? Po, të gjoj. Ideja ishte që kishim dëshirë me të pasë prapë dhe a ditë patëm po që me qëllim s'deshtë me të pasë lidhje direkte a ditë. A ditë deshtë në vetëm me qurë me nxezë dhe mos me realizu lidhje direkte. Edhe dy si këto të më bësh, e di si iki nga kjo botë përfundimisht. Edhe dy. Është në dorën tënde, tjetoj apo mos jetoj. Erët. Të regon pak me kafen si kje punt. Me ka? Me kafen. Me kafen si. A e kje pa tjetër me pi kafen edhe qëfar kafe e pin? Jam shumë kurios me di qëfar kafe e pin.
Kafe, çfarë lloji? Po, çfarë lloji? A e pil turke, a e pil ekspreso, a të shkurt, a të madhe, të regon pa, ka me shkuma, pa shkumë, që shedo? Unë e kam pas pirë të madhe t'i shpendi, po tani e kam ndryshuar shien, e kam pirë, tani e pitë shkurtër. Sepse them, mos jep shumë shpresa vetes, këtheje me njëherë dhe vazhdo. Ollë, dhe me thonë... Shurë shpendi. Ko ke qënë disponim, sot, Ollë, edhe pëla disponat gjithve, dhe me thonë, menë si përboj pytin nga regjia të kesh nga të shfarë përthuat. Kur gjosh me njëzë, ndështë ta kontakti parë me pasyrën, kështu, cilat janë disa prej reflektimeve dhe ato që i thua, se të regova që me ndoj deri në orët parat me njëzë, të regon pak si qka janë reflektimet, qka me ndoj me njëzë. Jo, me ndoj para se të, të lutem, reflektimet në pasyrë i bëj para se të flej. Që kur zjojmë, të zjojmë reflektuar, të zjojmë pa pikë pytje. Pra, kur zjojmë, jam shumë e qartë. Pastaj, para se të flej, shkoj ke pasqyra dhe filloj. Po mi me Olta, po pse mi, ke prashysh? Se tani në ndu nuk shajmë dot, unë thash, mëfto, por që të shaj e pat, në thonë sepse, ja, në zirë mua betë, nuk shaj dot. Dhe zjojnë një se reflektuar. Mbaroj koha, apo jo, mirë pas. Si sot, po mdoke si sot, ko ke quaj reflektume, ko ke quaj... Një minut koha kam në ke emision një atë, unë nuk e di. Më shumë fleti që më prezenton, se sa unë. Ollë, po du më ndarëmi që dhe pak të seriali, pastaj vazhdoj biseden për përdiqëmëri. Një kastë mrekullush me aktorve ke në seriali Nina, ashtu që të rëkom pak jashta kamerave si përshkojnë ndërshta punët dhe sa është të pështirë ndërshta mu përshtatë me këtë. Përshojmë edhe Roza Lati, një personaj tjetër, kemi edhe personajët e tjera, të cilat ndonë se dhe në kamar mali me i pa në televizion. Po, Roza Lati, Renata Caci, Raimonda Bulku, Iglizarka, Bes Bitraku, Ismail Shino, e tjerë. Rjona Kakeli, Mikesha dhe kolegja ime. Më falë, qëpar ishte pytja se... Si po kalon me ta dhe në prapaskena gjatë gjerimeve, si po kalon bashkëpunimi. Unë e te api fjallën me folë, ti nuk folë, pas taj me lënë fajnë mu që nuk po folë. A, do më thënë, okej, falimderit. Po ti mos më bëj pytje të gjata, sepse kur filloj unë e kuptoj pyetjen, pastaj harroj përgjigjen, në kupton, nuk e di, diçka e tillë. Atëherë, shpendi, ka qenë një atmosferë shumë e mirë, duke filluar nga regjizori Fatos Berisha, të cilin e përshëndes, dhe nga gjithë pjesa tjetër, një super atmosferë, e cila është shumë rëndësishme në quarin e një pune dhe në bukur, sigurisht se. Në punën dhe në punë, do t'i është duke u kapë nga flokët, këton? Nina, seriali po jetë mirë, shpresojmë që të vazhdoj edhe kështu. Nina dhe të jetë... Po vazhdoj shpendi seriali, po vazhdoj, do dalë, gjdo jea, ke emisioni jotë, dhe do japë një intervistë, gjdo më jesë. Nuk jemi deri në atë pikë sa me quheret edhe me të aprish kështë ditën, me të aprish javën, për faleminderit që ke pranuar që t'jesh pjesë në programit me njëzë. A, nuk doni, okej, faleminderit. Unë nuk e dija që u bëra ka që bezdisu, por ne nuk kemi as 10 minuta që jemi bashkë. Mund bët njëri i bezdisu për 10 minuta, faleminderit shumë. Jo, ne për të mbajmë ende, vetëm deshta me përfundu me serialin që mi pas të pytje. Tregon pak lidhjen me Kosovarët në përgjësima, si jemi kështu në këtë bisejtë, si ki lidhjet me Kosovarët, si janë shoqëria, ke shumë shoqëri në Kosovarët? Dhe me Kosovarët është shumë, tani është private, është privacy, o shpend, që me thënë kjo? Si mund të themu lidhjen me Kosovarët? Cila është prejnë? A, lidhjen me shoqërinë? Po, lidhjen me shoqërinë, tregon pak me përmende Fatosin e kemi nga Kosova, të rëkom pak bashkëpunime të ndërshëqërin. Po me ikë pytje, sëse po ma kesh kuptom pytje në Olt. Po sepse lidhjen me Kosovarët, the. Gjithu me thënë lidhjen me Kosovarët është, ke pas në një Kosovë, si e ke vazhdojnë lidhja, a, pas ke pas e i tjetë në Kosovë, a, po mirë, a lidhesh, man lidhjen me këto dy? Po jo, se, po pësis mani,
Po, do më thënë, a vinë Tirana ta, po shkonë ti... Këpra që është bët një lëmë shumë i madhë. Unë që pëndi, kam shumë... Kosova tani për mua është shtëpi e dytë. Edhe kam shumë miqë, kam një... Kam bashkëpunu me vite aty, bashkëpunim të mrekullueshëm, edhe më kam marrë malli se u bë disa kohë që nuk shkoj. Do vija tani, por diçka ndodhi dhe nuk era atë. Kam mësu shumë, kam punu me njerëz profesionistë të mrekullueshëm, edhe kam mësuar shumë, kam marrë shumë kënaqësi nga puna me ta. Cila është një shprehje e kosovarëve, Ol, që ke problem me kuptu? Ose që të pëlqen më shumë? Gjitha. Më pëlqen loçk, më pëlqen si fjalë dhe më pëlqen një gjë që fillon me K. Po se mbaj mend. Çka është ajo me K, po të kujtohet? Jo. Hajde fillojmë kujtojmë sa shprehje me K. Alo? Shpendi? Nuk po më vjen dal. Ore Shpendi. Ti më bën pyetje mu dhe ikën ke kafja më duket, se mu më le vetëm. Është e pamundur me fol, edhe mos me kesh kështu me dush prej e me këp, po pas ka shumë, po e lem pare këtë shprejen me këp, masin s'po të këtë. Olta, ka filluar Big Brother VIP, do ishe futur apo jo? Së di, në këtë moment, jo. Me të pa 24 orë, po muj me marrë me mend olt, veç para ekranit në këshën bajt, me batutat edhe me këto, me këto që po i thua tash edhe i shkon, show më i madh deri me tash. Ke pasur ftesë olt, që me qenë pjesë e banorve? Jo. Ndoshta të ftojnë ndërkohë, po më them herët që e kom fështirë bashkëtesin, kështu që me 14 persona, zdi sa kështë mujt me ja dalë. Jo, e kam të vështirë me një, po jo me 14. Vish me një e kim vështirë, se 14 i përbalon. Ollë të asole e të qeshura, po a fond të regjia dhe këtë kameramona që i kom këtu po keshin, që ata dhe një problem tjetër me realizu intervistën. Të regom pak jashtë a serialit me qka po merësht tjetër. Qëfar po bën tjetër, ki ndë një angazhin tjetër, ndë një plan tjetër, fund viti ofër? Po, plane jo, dhe më thëmë plani për, tani me atë qëka po merem, është dhe plani për mëtej, është, jam zëj aftë e kosherja show në ABC News, është spektakull humori, në cilin jam, kam disa muaj që jam, që angazhohem dhe jam shumë, ndihem shumë mirë. Janë një grupë relativisht me aktorë të rinjë, të mrekullueshëm, me shumë humor, me shumë është regjia e Altin Bashës, që dihet që është mjeshtri i humorit, edhe aty janë tani. Mund të më shikosh të njërë Shpendi, se nuk është se mbaj monologje të të menshme, më tonë, mund dhe të më shikosh në njërë. Për shëmbull, nuk del atë natë, mos dit një natë nga shpia dhe më shifë mua, të djelave e kam. O, gjithmonë, Ol, që shikoj dhe një nga dhrusit ma të mdhaj në ke mu kështu me gjdo paracitje televizive që e dhënë, kështu që ishte një presion i madhë që ta kemi bë për me të pas një intervjiz vetëm për këtë arsye, sepse që nga Osamiri një dashuri shumë të madhe të Kosovarë dhe të këta audienca këtu gëzon, kështu që është e pa mundur, pa e pas ftesën, kështu që me seriositetin më të madhë po të themë, Nina përshikohet shumë dhe tek Kosovarët dhe tek ka një audiencë shumë që po e përmendin batutat, po e përmendin personazhet, kështu që vazhdo me punën me këtë dhe shpresojmë që asnjë mos na largosh nga ekrani. Unë po të falenderoj shumë për këtë lidhje direkte, nuk po më pa ta bëdhë një pyetje të fundit, taman alla gazetar, për jetën personale. Përgjegjo, mos u përgjegjësh zgjedhjeja jotja. Çfarë them për jetën personale? Qa ka tre nga jetë personale? Jeta ime personale është si kur e ka marrë një e ka kësi me kokë mrapshë, e ka kapë këmbët shu dhe e shkut. Ha, nëzore gjë, e këpër kur të nges në i gjë është përpendi që ti bingë shu. Bam, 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 bam. Jo, jo, nuk bëhet këshu, po si bëhet? Atere, këthe e këshu, mere, dhe të undin shkretin. A ti të tërko mund t'i ke dalë, ajo që i ka nges, mund t'i ke dalë para nja 5 minutë.
po tash, po këto se kuptoj, edhe bëm, bëm, bëm. Kur qysh nuk po mundesh me e këthy në barë? Ja, ja. Deri sa ta këthen në barë, po e lëm këtë pytjen për herën tjetër. Olë, faleminderit shumë, je fantastike, faleminderit shumë për këtë lidhje direkte, dhe faleminderit që e ka që spontane. Faleminderit shumë. Fala dhe qunave aty, paqim. Edhe këta po të bëjmë fala nga regjia dhe nga kameramanat këto, sepse vdis nëse qeshuri, si thua ti. Faleminderit shumë, Olë. Paqim, shpendi, ropsh, ishte knejsi. Kalofsh mirë, suksese.